Gjinsila Myrtezaj është një nga artistet më të përfolura të momentit, teksa këngëtarja i ka dhënë full martesës disa vjeçare me aktorin Best Kallaku. E ftuar në një nga klubet në fundjavë, teksa Gjinsila ishte duke performuar hitin e saj në bashkëpunim me këngëtarin Bardhi, Mashtruese, fansat i kanë përmendur emrin e Best Kallakut. Ndërsa këngëtarja e thumbon me fjalët "Xhelozon", ë? Best Kallaku konfirmoi ndarjen pak javë më parë, teksa tha se fëmijët e tyre jetojnë me këngëtare, të cilës ju është referuar si ish bashkëshortja, duke zbuluar se janë divorcuar. Xhelozon, ë?